Opozita unifikon qëndrimin e saj për diskutimin e programit të qeveris. Kreu i opozitës, Lulzim Basha, tha pas një takimi me drejtuesit e partive aleate, se në munges të transparencës, shumica do të përballet me të gjithë mjetet ligjore që opozita ka në dispozicion. Nëse nuk reflektojmë në raport me qëndrimin e papranueshëm, në raport me atë që është një blackout, një errësirë për qytetarët shqiptar, në raport me premtimet e tyre, programin e tyre, atëherë opozita do të mbaj qëndrimin e saj të unifikuar, të prerë për këtë akt të papranueshëm. Përgjegjësia është e tëra e mazhorancës. Bëjmë thirrje të shmangim konfliktualitetin dhe provokimet dhe të rikthehen normalitetit në raport me këtë hap par parlamentar, duke siguruar kohën e nevojshme. Të barabartë me kohën që kjo opozit i ka dhënë kësaj mazhorance kur kjo opozit ishte mazhorancë, në mënyrë që të kemi një debat të qytetruar, të vërtet, të kemi pyetje dhe përgjigje mbi çështje që kanë bëjnë me jetën e qytetarëve shqiptarë dhe me premtimet që janë bërë këtyre qytetarëve nga kjo mazhorancë. Kërkesa e Bashës ishte e qartë, sa i takon kohës së diskutimit të programit në funksion të transparencës dhe të interesit të qytetarëve. Duke respektuar plotësisht dhe duke qenë të gatshëm të respektojmë dhe detyrimet në agjendën ndërkombëtare të kryeministit dekretuar, i themi të tërhiqet nga ky akt që buron nga mungesa seriozitetit dhe qartësisht dhe mënyrë evidente përpjekja për të zhdukur transparencën nga procesi i paraqitjes programit. I themi të tërhiqen sa nuk janë vonë nga këto qëndrime që nuk na afrojnë me Bashkimin Evropian dhe nuk përfaqësojnë praktikat e mira për cilat janë zotuar. Më njëherë pas mbledhjes së kuvendit të martën paradite edhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike kërkoi kohën e nevojshme për të njohur me programin qeverisës të mazhorancës së re.